Atëherë, përshëndetje të nderuara media, faleminderit shumë që keni ardhur këtu në strehimoren e kryeqytetit, në qendrën e veterinarisë, ku kam nderin që sot me ju tregu, me ju dhonë lajmin që po e adaptojmë, ose po e dhojmë për adaptim, qenin e njëmijtë. Kjo është, mendoj, një punë e madhe, të cilën e kemi krye dhe po vazhdojmë ta kryejmë si kryeqytet, për krijimin e kushteve më të mira për qytetarët e kryeqytetit, e po ashtu edhe për kafshët, pra për qenët në të njëjtën kohë. E dim që kemi pas sfida të mëdha me problemet me qenë endacak dhe vazhdojmë të kemi sfida, pra puna nuk ka përfunduar. Sfidat kanë qenë shumë të mëdha përgjatë muajve, viteve të tëra. E dim që qeverisja e kaluar për 8 vite i ka vaksinu, sterilizu, e kastru vetëm 500 qenë, derisa ne për këto 3 vite gjys kemi mbri numërin në 4000, pra kemi kastru, sterilizu, vaksinu 4000 qenë, e po ashtu edhe kemi ndërtu strehimoren, e kemi ndërtu qendrën e veterinarisë, pra jemi marrë me seriozitetin edhe punën më të madhe për me ndihmu gjendjen në teren, pra edhe për qytetarë që thash, po edhe për qentë, dhe sot po e dhojmë për adaptim qenin e 1000, që është një numër monumental, pra tregon që kemi një interesim të madh nga qytetarët për me i adaptu qentë endacak. Edhe tashmë kjo po zhvillohet, po them, në një tempo të mirë, po shihet që edhe në pjesë të ndryshme të kryeqytetit tash është një siguri shtesë edhe për qytetarët, edhe për qentë endacak. Pra po i bëjmë gjitha këto punë pa asnjë ndihmë për fat të keq nga niveli qendror, përkundër faktit që niveli qendror para 3 vitesh na ka thonë publikisht që e ka nda një buxhet prej 9.8 milionësh, mirë po deri më sot kanë shpenzu zero, pra kanë shpenzu zero buxhet në ndihmë ndaj komunës Prishtinës apo çfarëdo komune në Kosovë. Vetëm prej janarit deri tash në fund të marsit i kemi 44 incidente, pra 44 kafshime, prej tyne 2 fëmijë. Edhe është, po them, një problem që është dashur me e marrë me seriozitetin më të madh gjithmonë, e për fat të keq në Kosovë është vetëm kryeqyteti i cili e ka marrë këtë çështje me seriozitetin më të madh. Prandaj sot publikisht kërkoj nga qeveria e Kosovës që të na bashkangjitet në zgjidhjen e këtij problemi për një periudhë kohore tash edhe më të gjatë, pra të jo vetëm të caktojnë buxhete dhe mos t'i shfrytëzojnë, mos t'i realizojnë, po të merren në mënyrë ashtu të ditë për ditshme të na ndalin në ndihmë edhe neve si kryeqytet, po them me aspektin financiar, po edhe gjitha komunave tjera, sepse vetëm me një bashkëpunim të mirëfillt ndër me ministri, me komuna, mundemi me zgjidh këtë problem për një periudhë afatgjatë. Po ashtu mundem me thonë që sistemin të cilin ne kemi kriju, tash të gjitha adaptuesit, pra i shikojmë, e kemi ekipën, e cila shkon edhe i monitoron gjitha pikat ku jipen qentë për adaptim, se me shikua i kanë kushtet. Sado që dikush mund të shef qenë sot në Prishtinë, sot i kemi 1000 qenë më pak në hapësirat publike dhe ne po vazhdojmë me përkushtim që t'i japim zgjidhje totale kësaj problematike. Natyrisht po bëjmë apel, siç e tha edhe kryetari, që edhe niveli qendror të na ndihmojë që ta kemi më të lehtë, sepse një prej problemeve që po na paraqitet në vazhdimësi është sjellja e qenve nga zona tjera, do të thotë nga qendra tjera jashtë kryeqytetit, dhe ky është një problem të cilin bashkarisht edhe me Policinë e Kosovës, natyrisht me inspektoriatin, po edhe me nivelet qendrore mund ta luftojmë më shpejt. Na jena shumë të kënaqur që mujna me adaptu qenë, me kriju një strehimore, që ata me pas një ambient më të ngrohtë, me pas përkujdes edhe dashuri për ta. Edhe i bëj apel krejt qytetarëve që mos me bleni qenë, po me adaptu, me ofru një shtëpi. Të dyja. Një merr karantina, një mbajmë ne për... Po, e na s'kemi nevojë kurgjo. Jo kurgjo. Urime. Faleminderit. Urime, faleminderit për ndihmën kryeqytetit edhe e paqit një familje tash edhe ma të madhe, ma të mirë me këta qenë të mrekullueshëm. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Të mira i shkoftë. Faleminderit. Faleminderit.